إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فلندريمي تكون الله سبحانه وتعالى كريوس التجثيس كريوس التشيع ذات توكس krijuësit të melajkeve dhe të gjinve, krijuësit të njerëzimit, krijuësit i cili nuk ka nevoj për asgjë, ndërsa çdo gjë ka nevoj për të. Salavatet dhe selamet tona i adërgojmë njeriut më të mirë, njeriut më të zgjedhur, njeriut më të dashur të Allahu Azza wa Jall. Njeriut të urtësis, shembulit të mirësis, vullës së pejgamberis, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, gjithashtu dhe familjes ti, shokve ti, dhe gjith atyre që e pasojnë rrugën e ti, derin ditën e gjikimit. Vlezër nderuar, me lejnë Allahut Azza wa Jall, vazhdojmë së bashku, me njerëzit më të mirë të këti ummeti, me ata të cilët e besuan Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, e shoqëruan ate, e përkrahën ate, e ndihmuan ate, dhe ishin në gjendje të flijojnë gjdo gjë për ndihmën e këti dini, e kësaj feje, e kësaj thirje. Në mesin e gjithë kësaj gjenerate dhe këti brezi do të shohim yje të ndryshëm, do të shohim burra të zgjedhur, do të shohim njerëz të mdhej të këti umeti të cilët ne duhet t'i njohim dhe të marim mësim nga jeta e tyre. E në mesin e këtyre sahabeve, me lejnë Allahut Azza wa Jall do të kalojmë disa çaste me një sahabi të madh, me një burr të madh, me një njeri të zgjedhur i cili me trimrin e ti mahniti njerëzit e asaj kohë, po ndoshta edhe të gjdo kohë, me një komandant të lartë, me një njeri i cili udhëhoqi luftra edhe luftra të tëra dhe në fund ishte fituesi i të gjithë atyre luftrave. E që sigurisht shumë prej juve do t'ju shkon mendja se kush është ky njeri dhe cili është ky sahabi. Ky është sahabiu i cili quhet Khalid bin Walid radiallahu anhu. Kush nuk ka dëgjuar për trimrin e Khalid bin Walidit? Kush nuk ka dëgjuar për shpatën e Khalid bin Walidit? Kush nuk ka dëgjuar për luftrat e Khalid bin Walidit? Kush nuk ka dëgjuar për fitoret e Khalid bin Walidit? Kush nuk ka dëgjuar për ata të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e emërtoi Seifullah, shpata e Allahut Azza wa Jall? Ky njeri, ky sahabi është njohur si shpata e Allahut Azza wa Jall.
خالد بن وليد رضي الله عنه. خالد بن وليد i cili e pranoj islamin von, nuk ishte nga ata të parët që e pranuan islamin, nuk e pranoj islamin në Mekke, me gjithë se thirje e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem aty zgjati me vite. Nuk e pranoj islamin edhe në fillim, kur pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem arritin në Medinë. Nuk mori pjesë në luftën e Bedrit nga ana e muslimanve, e as në luftën e Uhudit nga ana e muslimanve, e as në Hudejbije nga ana e muslimanve. Gjatë gjithë kohës kishte qenë një prej atyre kundërshtarve të fesë Allahut Azza wa Jall, nga se rjedhte nga një familje ku baba i tij Walidi ishte prej armiqve më të mëdhej të fesë Allahut Azza wa Jall. Ishte rrit Khalidi me një mbjellje të urrejtjes kundër Islamit dhe kundër Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, derisa dashti Allahu Azza wa Jall në vitin e 8 të Hijretit, Khalid bin Walidi duke qenë në Mekka, vetëm se në zemrën e ti kishte deportuar islami, në zemrën e ti kishte deportuar imani, atër Khalid bin Walidi unis nga Mekkeja që të shkon në Medine dhe ta deklaron shahadetin. Kur unis nga Mekkeja, në rrug e takoj Amr bin Asin, i cili gjithashtu ishte nis ta pranon islamin, arritën në Medine dhe Khalid bin Walidi para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e deklaroi shahadetin dhe hini në radhët e muslimanve dhe hini në radhët e sahabeve. Khalid bin Walidi në këtë kohë e pranoj islamin, e që nuk e shoqëroj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam përveç se afërsisht 4 vite. As 4 vite nuk e shoqëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po gjatë atyre viteve edhe pas atyre viteve Khalid bin Walidi sakrifikoi çdo gjë për ndihmën e kësaj feje të Allahut Azza wa Jall. Pas pranimit të Islamit, Khalid bin Walidi jo më shumë se 3 muaj do të merë pjesë në një prej luftrave më të mëdhaja të asaj kohë, në luftën e Mu'tes, ku ushtria romake, perandoria romake, do të paraqitet me ushtrin e ti të madhe, me ushtrin e tyre e cila numron të një numër të madh të paparamenduar në atë kohë, e që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e nisi ushtrin e ti prej në Medine për në Mu'te. Në Mu'te do të takohet ushtria islame me ushtrin e perandorisë romake. Në këtë luftë do të merë pjesë edhe Khalid bin Walidi, mirë po si një ushtar i thjesht i gjith atyre, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për herë të parë kishte caktuar 3 emira, 3 komandanta në këtë ushtri. Çdo herë ishte një emir, një komandant. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i caktoi 3 dhe tha komandanti i parë është Zejd bin Haritha radiallahu anhu. E nëse ai vritet, atëherë komandant do tjetë Gjafer bin Ebi Talib radiallahu anhu. E nëse edhe ai vritet, atëherë do tjetë komandant i juaj Abdullah bin Rawaha radiallahu anhu. 3 emira, 3 komandanta të kësaj ushtrie, të cilët arritën në Mu'te. Numri i besimtarve në këtë kohë ishte afërsisht 3000 ushtarë. Numri i kundërshtarve dhe armiqve të tyre ishte afërsisht 200000 ushtarë. Subhanallah. 200000 ushtarë, pala e armikut, dhe afërsisht 3000 ushtarë
pala e ushtrisë islame do të përballen në një luftë e cila nuk ishte parë dhe dëgjuar ndonjëherë më herët, derisa disa nga sahabët menduan që të ndalen apo të tërhiqen apo të kërkojnë ndihmë ushtar të tjerë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po arritën në përfundim që me ndihmën e Allahut dhe me lejen e Allahut do të hynë në këtë luftë. Filloi lufta e madhe dhe filloj përleshja e madhe ndërmjet dy ushtrive. Luftë e cila nuk u ndërpre, për 6 ditë me radhë luftonin besimtarët dhe luftonin romakët dhe arabët e krishterë nga ana tjetër, luftonin të dy palët 6 ditë me radhë. Lufta e pandërprerë përveç pushimit të natës, luftë e madhe nga të cilët dhe nga e cila ranë për tokë të vdekur shumë prej romakve. Mirë po pas 6 ditëve, në këtë ditë një prej komandantëve të parë të muslimanve në këtë luftë të madhe, në këtë përleshje të madhe, ra i vdekur si shahid. Atëherë e mori komandën dhe flamurin komandanti i dytë, i cili luftoi i pandalshëm, i guximshëm, me trimrin e rallë të tij derisa ra i vdekur si shahid. E mori komandanti i tretë përgjegjësinë dhe udhëheqësinë derisa edhe i treti i tyre ra i vdekur si shahid. Pas 6 ditëve përballje, një ushtri kaq e vogël me një ushtri kaq të madhe i ban ball 6 ditë me radhë dhe nuk e humb luftën. Mirë po pas vdekjes së tre komandantëve, para se të bie në tokë flamuri i muslimanëve, atë arriti që ta kap Thabit bin Akram radiallahu anhu, i cili nuk lejoj që të bie flamuri në tokë, e mori atë dhe shikon që t'ja jep dikujt nga sahabet, deri se e pa një prej tyre për cilin mendoj se ky është meritori dhe ky është ai i cili duhet ta merr flamurin. Ebu Sulejmani Khalid bin Walidi radiallahu anhu tha: o Ebu Sulejman, merr flamurin. Tha: jo, ti e ma meritor se un, ti e ke pranu islamin ma herët, ti ke marrë pjesë edhe në luftën e Bedrit, ti mbajate. Tha: jo, unë mendoj që ti e meritor që t'jesh komandant i kësaj ushtrie. I adha flamurin Khalid bin Walidit radiallahu anhu. Vazhdon lufta e tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, ushtarët besimtarët në Mu'te, me kilometra të tërë largë, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thiri besimtarët që janë në Medinë që dalin në xhami. Filloi Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam t'ua përshkruan gjendjen dhe rrjedhojen e luftës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: vazhdoi lufta e besimtarëve. Luftoi Zejdi radiallahu anhu derisa ra shahid. Luftoj Gjaferi radiallahu anhu deri sa ra shahid. Luftoj Abdullah bin Rawaha deri sa ra shahid. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tregon sahabeve deri sa i rjedhen lotët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për vdekjen e këtyre burrave të mdhej, të cilët i dashti shumë, shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: e tash pas këtyre treve komandën udhëheqësinë e luftës e ka marrë një prej shpatave të Allahut Azza wa Jall, Khalid bin Walidi radiallahu anhu. Prej këtu e mori emrin dhe nofkën shpata e Allahut Azza wa Jall.
Khalid bin Walid, i cili e pa që në këtë luftë vdiqën tre komandanta të muslimanëve. Numri është shumë i vogël, kundërshtari armiku është me numër tepër të madh. Si i dilet në fund kësaj lufte pa pas pasoja edhe vdekje të mdhaja, sa që muslimanët në këtë luftë edhe nëse ikin, të gjithë do të mbiten dhe armiku do të shkon mbrapa. E nëse vazhdojnë luftën, 200.000 ushtar nuk përfundojnë me këtë numër kaq të vogël. Atëherë Khalid bin Walidi filloi që të ban një lloj strategjie tjetër në mesin e natës, që në mëngjesin e ditës së nesërme të fillon lufta ndryshe. I ndryshoi safat e ushtarëve, i thiri ushtarët e ti: ju që jeni nga anë e djathtë do të dilni nga anë e majtë, ju që jeni nga anë e majtë do të dilni nga anë e djathtë, ju që jeni para do të dilni mbrapa, dhe ju nga ana tjetër para do të dilni mbrapa, e ju që jeni mbrapa do të dilni para. E pastaj i caktoj disa ushtarë, të cilët do të qëndrojnë larg ushtrisë, dhe kur të fillon nesër lufta, pas një përleshje të tyre, ju atje me kuajt e juaj do të ngritni pluhrin sa të keni mundësi, sa ma shumë pluhur që të ngritet me kuaj që ju jeni duke ardhë. E ndryshoj strategjin Khalid bin Walidi, që në ditën e nesërme do të vazhdon lufta për sëri. Në mëngjesin e kësaj dite, ku u paracitën të dy ushtrit dhe filloj lufta, romakët pasi kishin luftuar kaq ditë, vetëm se ma i dinin edhe ushtarët të cilët i kanë pa gati një javë të tërë, tashmë para tyre paracitën ushtarë të tjerë dhe ushtarë të ri. Subhanallah, dhe hyni frika në zemrën e romakëve, deri sa e kuptuan që ushtris islame i kanë ardhë ndim ushtarë të tjerë nga Medineja. Duke luftuar, filluan që të vinë ushtarë të tjerë nga largë, ku ngrit pluhuri i madhë me kuajt e tyre, duke thirë Allahu Akbar, ushtarët e ri që janë duke ardhë, ndërsa ata ishin të njëjtit ushtarë. Atëherë romakët u friksuan se Muhammed Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka ndihmuar, e ka shtuar dhe e ka forcuar ushtrinë e tij. E kaluan këtë ditë me luftën dhe përleshjen e madhe të tyre, derisa pas pushimit të tyre Khalid bin Walidi filloi tërheqjen e ushtrisë. Mirë, po nga kjo strategji nuk patën guxim gjithë ajo ushtri e armikut që t'ju shkon mbrapa muslimanve, me frikën se këta janë duke bando një kurth që ne kur t'shkojmë në vendin atyre, ata ndoshta do t'na rrethojnë neve. U tërheqen muslimanët me ushtrinë e tyre, ndërsa romakët nuk patën guximin që të vazhdojnë pas atyre, derisa Khalid bin Walidi e shpëtoi gjithë këtë ushtri kundër gjithë kësaj ushtrie të madhe të armikut me vdekjen e 6 apo 7 sahabeve. Subhanallah. Shpëtimi ushtrisë së islamit të muslimanve në këtë luftë ndodhi ku nuk vdiqën më shumë se 6 apo 7 sahabe. Nga gjithë kjo ushtri e armikut, u kthye Khalid bin Walidi në Medinë me një fitore të madhe kundër fuqisë më të madhe botërore të asaj kohe. E pas kësaj Khalid bin Walidi do tjetë një prej njerëzve më të zgjedhur, i cili do të merë pjesë në gjdo luftë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
po edhe pas jetës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jetoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe jetoj Khalid bin Walidi afër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa vdiq pejgamberi Allahut duke qenë i kënaqur me Khalid bin Walidin. E pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam erdh khalife i muslimanve Ebu Bekr es-Siddiku në kohën e të cilit u zhvilluan disa luftra. E në mesin e atyre luftrave ishte dhe lufta e Jemames, ku një njeri u paraqit dhe e shpalli veten pejgamber. Ky njeri i cili me vete kishte në fisin e ti dhe njerëzve të ti deri në 40,000 ushtar, është prej luftrave më të vështira që ka ndodhur në atë kohë që muslimanët është dashë që ta mposhtin këtë ushtri e cila numron 40,000 ushtar të një njeriu i cili e shpalli veten pejgamber, pejgamber gënjeshtar, i cili pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dashti që edhe ai të merr pozitë të dunjas dhe të merr famë të dunjas duke e thirr veten pejgamber. Ebu Bekri radiallahu anhu dërgoj i ushtri me disa emir, me disa udheqës të cilët nuk patën mundësi ta mposhtin këtë ushtri. Derisa Ebu Bekr es-Siddiku e dërgoj Khalid bin Walidin radiallahu anhu. Disa prej ulemave të kësaj kohë e kanë përngjasu Khalid bin Walidin me bombën bërthamore të kësaj kohë. E kanë numruar dhe e kanë llogaritur në këtë mënyrë. Kur ushtrit në disa raste nuk kanë mundësi të ecin përpara dhe e shohin rrezikun dhe ndoshta në atë gjendje të vështirë, ka mundësi që të shfrytëzojnë edhe armën e tyre bërthamore. Kështu ishte Khalid bin Walidi, i cili për armikun ishte armë bërthamore. Ebu Bekri radiallahu anhu në këtë rast e dërgoj Khalid bin Walidin radiallahu anhu, komandant të ushtris islame, i cili e zhvilloj një luft të tërë dhe të madhe, derisa në këtë luft umbytën 13,000 idhujtar, 13,000 jo musliman, e që të njëjtën kohë mbi 1,000 musliman ranë të vdekur si shahide, që nënkupton se lufta ishte e madhe dhe e vështirë, derisa Khalid bin Walidi arriti në fitore dhe arriti që ta mposhtë këtë ushtri me vdekjen e pejgamberit të shpallur, e pejgamberit të rrejshëm. E pas kësaj, Ebu Bekri radiallahu anhu e nisi dhe e urdhëroi Khalid bin Walidin që të udhëton në luftën e tij kundër perandorisë persiane. Persianët ishin ushtri, fuqi dhe perandori e madhe e asaj kohe. Prej këtu, Khalid bin Walidi u nis për në luftën tjetër, sa që kanë thënë dietarët, nuk zbriti prej kali Khalid bin Walidi. Jeta e tij ishte kjo, nuk zbriti nga kali i tij dhe nuk e futi shpatën në mesin e ti. Shpata e ti gjdoher ishte në dorën e ti dhe kali i ti ishte gjdoher në luftrat e ti. Unis Khalid bin Walidi me ushtrin islame në luftën e ti kundër perandorisë persiane, e që do të përballet gjithashtu me një ushtri të madhe, që kësaj ushtrie i printe një njeri i cili quhej Hurmuz. Hurmuzi ishte komandanti i ushtris persiane. Khalid bin Walidi komandanti i ushtris islame. Mirë po, Hurmuzi ishte një njeri aq i keq dhe aq i fliqur dhe aq tradhtar, sa që njerëzit në atë kohë e kishin marë si shembul. Kur e përmendin dikant për të keq, thonin, ma i keq se Hurmuzi.
aq ishte i keq ky njeri, mirë po në këtë luft u mundua që ta ban një lloj dredhie, duke kërkuar dy luftim. A ka dikush i cili dëshiron dy luftim? Komandanti i ushtris persiane. A thua kush do të del nga ana tjetër? Sigurisht që do të del komandanti i ushtris islame. Mirë po Hurmuzi kishte bë plan që në momentin që ne do të jemi në dy luftim, ju disa nga të afërmit e mi do të vërsuleni që ta mbytni Khalid bin Walidin, nga se ndoshta me ndonjë tradhti dhe me ndonjë dredhi mund të mbytet Khalidi, për ndryshe në shpatat e tyre kundërshtari binte i vdekur. Khalid bin Walidi filloj që del në dy luftim, mirë po e vrejti dredhin edhe lojen e tyre. Atëher e thiri të afërmin, krahun që e kishte në këtë ushtri, kaun, tha eja edhe ti afër dhe qëndroni me disa afër, nëse ata mundohen të bajnë do një loj, ju të jeni afër meje. Nuk i ikte asgjë Khalid bin Walidit në luftrat e ti, andaj nuk u dallua vetëm me trimri, po u dallua edhe me mençuri dhe strategji. Khalid bin Walidi doli në dy luftim, mirë po njerëz të tjerë i kishte afër, e që Hurmuzi nuk pati zgjidhje tjetër përveç dy luftimit, të vetëm të dy kundër njëri tjetrit, filloi përleshja e tyre, filloi lufta e tyre, derisa komandanti i armikut, komandanti i ushtrisë armike, ra për tokë nga shpata e Khalid bin Walidit. Në momentin që ra i vdekur Hurmuzi, edhe gjithë ushtrisë së tyre i u humbën shpresat për fitore, filloi lufta e madhe, e që një pjesë e madhe dhe e armikut filluan që të ikin dhe të lëshën vendin edhe frontin, duke ja kthyer shpinën luftës. Khalid bin Walidi në këtë luftë arriti një fitore të madhe, e pas kësaj vazhdoj edhe në disa vende tjera, deri sa arriti në një vend të tyre ku e qiliroj ate hini në vendin e persianve, e ata kishin zgjedhur një mënyrë tjetër për mbytjen e Khalid bin Walidit. Në luft jo, në dy luftim jo, me ndonjë tradhti jo, mënyra e vetme e zgjedhur prej tyre ishte që Khalid bin Walidit t'i ofrën një pije në të cilën ka helm, dhe me atë pije do t'jetë sigurisht fundi i Khalid bin Walidit radiallahu anhu. Hini Khalid bin Walidi në këtë vend, ndërsa jo besimtarët i asollën një gotë që të pi Khalid bin Walidi. I than shokët, i than besimtarët, ruju, ruju prej tyre se ka mundësi të jetë helm. Khalid bin Walidi e mori gotën, subhanallah, dhe ky transmetim është transmetim i vërtet, i pranuar nga dietarët i sigurt. Khalid bin Walidi e mori gotën, ju tha atyre, çka është kjo? Atëher ata e kuptuan gjendjen e tyre, than, ajo është helm, gotën që e ki në dorë është helm. Khalid bin Walidi dashti që t'ju tregon atyre se nuk ndodh asgjë pos me kaderin, me caktimin e Allahut Azza wa Jall, dhe dashti që t'ju tregon se ne nuk friksohemi prej juve asnjëherë. Bismillah. Khalid bin Walidi bani bismillah dhe e piju gotën që e kishte në dorë, dhe nuk i ndodhi asgjë. Subhanallah. Thot Imam Dhahabiu rahimullah, ky është një keramet, është një nder për Khalid bin Walidin prej Allahut Azza wa Jall, dhe kjo është trimria edhe guximi i madh i Khalid bin Walidit radiallahu anhu. Nuk e mbyti lufta, nuk e mbyti shpata, nuk e mbytën tradhtit, nuk e mbyti helmi. Subhanallah, çfarë njeriu është ky?
Ndërsa Abu Bakri radiallahu anhu i merte lajmet e fitores që Khalid bin Walidi është duke i arrit në vend pas vendi dhe luft pas lufte, vetëm kunder perandoris persiane, Khalid bin Walidi kishte zhvilluar 15 lufta. Ndërsa Abu Bakr as-Siddiku duke pa gjendjen e vështir atje në Sham, i dërgoj një mesaj Khalid bin Walidit, nëse këtu ka përfunduar një luft, Khalid bin Walidi nuk do të zbret prej kali, dhe nuk do të lëshon shpatën e ti, prej këtu, ti do të nisesh për në Sham, atje ku është Ebu Ubejde bin Gjerrah, radiallahu anhu. Në Sham, komandant i ushtris islame, Ebu Ubejde. Në Irak kundër persianëve Khalid bin Walidi. Abu Bakri i dërgoj mesaj Khalid bin Walidit që të niset për në Sham. Dhe kur të arrish në Sham, ti do të marrësh përgjegjësinë e gjithë ushtrisë islame. Ti do të jesh komandanti kryesor. Dhe i dërgoj mesaj Abu Ubejdes radiallahu anhu, në momentin që do të vjen Khalid bin Walidi, ai do të merë përgjegjësinë, ai do të jetë emiri dhe ai do të jetë komandanti, nga se unë e shoh te Khalid bin Walidi një prirje të cilën nuk e shoh te ti o Ubejde, me gjithë se ti për mua je më i mirë se Khalid bin Walidi. Subhanallah, sahabet kanë qenë shumë të qartë, sahabet kanë qenë shumë të hapur, nuk janë prek në zemrat e tyre, nuk janë hidhruar në zemrat e tyre, nuk e kanë fajsuar njëri tjetrin. Kur vjen Khalidi, ai është komandant, ti prej komandant bosh ushtari thjesht, nga sa ai ka prirje ma shumë se ti. Subhanallah, ndërsa ti për mua je maj mirë, maj mirë se Khalid bin Walidi. E mori mesajin Ebu Ubejde, e lëshoj përgjecin, erdh Khalid bin Walidi dhe e mori përgjecin për të zhvilluar luftrat e tyre në Sham, kunder perandoris romake, pas perandoris persiane, kunder perandoris romake, ku zhvilluan lufta të mdhaja, deri në luftën e Jermukut, lufta e madhe dhe e njohur. Në luftën e Jermukut, muslimanët ishin 36.000 ushtarë. Në kryet të tyre, Khalid bin Walidin radiallahu anhu. Nga ana tjetër, ushtria perandorisë romake ishte mbi 200.000 ushtar. Disa e kanë numruar 1 çerek milioni. Ushtri e madhe e perandorisë romake, ndërsa muslimanët afërsisht 36.000 ushtar, nga mesi i tyre 1.000 sahabe dhe 35.000 ushtar muslimanët e mavonshëm. Khalid bin Walidi u paraqit me ushtrin, ushtria tjetër, armiku kundërshtar nga ana tjetër. Dikush tha, dikush prej ushtarve tha, ah, çfar ushtrie e madhe, ushtrie perandorisë romake, asa ushtrie vogël, ushtrie islame. Kur e dëgjoj Khalid bin Walidi, u hidhrua shumë me këto fjalë. Khalid bin Walidi tha, jo, e madhe është ushtrie islame, e sa e vogël që është ushtria e perandorisë romake. Ne me vete e kemi ndihmën e Allahut Azza wa Jall. Ndihmë Allahut është me besimtarët, ndihmë Allahut është me muslimanët. E qortoj atë Khalid bin Walidi që të mbjell guxim edhe tirimri në zemrat e besimtarëve, e që realisht ushtria romake ishte pak me gjithë këtë numër të madh, sa që në histori është përmendur edhe në fshatrat dhe në vendet që ishin përreth. Ushtria, perandoria romake kërkonte ushtar ende, nga se gjithë ky numër i madh nuk ju duke mjaftueshëm kësaj ushtrie. Sikur janë pak
kundër ushtrisë islame, nga se e kishin parasysh kush janë muslimanët dhe cila është sakrifica e tyre, deri sa filloj përleshja e madhe në luftën e Jermukut, ku muslimanët në krye me Khalid bin Walidin radiallahu anhu arritën sukses dhe arritën fitore të madhe. E që gjatë këtyre luftrave të Shamit, dashti Allahu Azza wa Jall që besimtarve në Sham t'ju arrin lajmi i vdekjes së khalifes së muslimanve Ebu Bekër es-Siddikut radiallahu anhu. Pas Ebu Bekrit erdh Omer bin Khattabi radiallahu anhu, khalife i muslimanve. E që Ebu Bekri ma shumë e vlerëson të Ebu Ubejden radiallahu anhu, i përgzuar me gjenne, atëher Omeri radiallahu anhu dërgoj mesaj në Sham që tash për e këti momenti komandën u dheqsin pris i muslimanve do tjetë sërish Ebu Ubejde. E që Ebu Ubejde nuk i adha lajmin Khalid bin Walidit deri sa përfundoj lufta e tyre, atëher e kuptoj Khalid bin Walidi që është shkarkuar nga pozita e ti. Deri tash gjitha të luftra, gjitha të fitore, gjitha të sukses, prej tash e tutje, ti nga një komandant i lart i ushtris islame, ti do t'jesh vetëm një ushtar i thjesht. Subhanallah. Pas gjithë kësaj trimrie dhe pas gjithë kësaj fuqie dhe pas gjithë këti suksesi dhe pas gjithë këtyre fitoreve, ta gjesh një njeri i cili do ta ketë gjithë këtë modesti, këtë do ta gjesh të Khalid bin Walidi, i cili nuk tha a di kush jam unë, a di sa luftra i kam zhvilluar unë, a disa fitore i kam realizuar unë, dhe sot ti pas gjithë kësaj arritje mundohesh që të më shkarkosh mua, ti i bushtari thjesht asnjëherë. Ja, ja. Khalid bin Walidi shkoj në dhomën e Ebu Ubejdes, tha të falt Allahu ti o Ebu Ubejde që s'ke treguar maherët, prej tash ti e emiri, unë jam ushtari yt i thjesht. Ndërsa Omer bin Khattabi radiallahu anhu e mori këtë hap me një qëllim shumë të largët dhe jo për arsye të thjeshta. Por çfarë arsye, kanë thonë dietarët, në një transmitim është përmend edhe nga vet Omer bin Khattabi, i cili e shikon të gjendjen dhe si pas Omerit e kuptoj që njerëzit mendojnë se fitoria vjen nga Khalid bin Walidi. A është Khalidi komandant, fitoria është e sigurt. A don të marrësh pjesë? Po, nëse është Khalidi, merë pjesë, nga se fitoria dihet. Fitoria vjen nga Khalid bin Walidi. Omeri e shkarkoj Khalidin që t'ju të regon se fitoria vjen nga Allahu Azza wa Jall. Khalid bin Walidi është një prej sebepeve, si ky, si kur të tjerët, fitoria vjen vetëm prej Allahut Azza wa Jall. Kaloi Khalid bin Walidi në një ushtar i thjesht, i cili vazhdoi luftrat e tij deri në fund të jetës së ti, i u afrua vdekja, ushtri Khalid bin Walidi në shtratin e ti nga një sëmundje në moshën e ti 60 vjeqare. Khalid bin Walidi ushtri në shtratin e ti. E që nuk kishte vend në trupin e ti që nuk kishte plag. Tha nuk kam vend në trup që nuk kam plag, ose nga shigjetat e armikut, ose nga shpatat e armikut. E unë jam shtri në shtrat që të vdes si vdes deveja. Subhanallah. Khalid bin Walidi radiallahu anhu, i cili tha në një nat ku unë hi dhander me një grua të cilën e dua shumë,
nuk është më e dashur për mua se sa në një natë të frikshme, të erët dhe të ftohtë ku unë jam duke pritur në mëngjesin e asaj nate të përballem me armikun. Kjo natë për mua është më e dashur se nata në të cilën unë hi dhander. Khalid bin Walidi radiallahu anhu, i cili tha: ah, pjesëmarrja ime në gjihad, në luftrat që i kam zhvilluar, më ka bërë që ndoshta nuk kam pas mundësi edhe të lexoj shumë Kur'an. Kam lexuar, mirë, po nuk kam lexuar sa kam dashur, nuk kam lexuar mjaftueshëm, shkaku i shumë luftrave në të cilat kam marr pjesë. Khalid bin Walidi, i cili në fund e tha fjalën e tij të njohur: fala namet ajunul jubana, asnjëherë mos bafshin gjum syt e frigacakve. Kur mos bafshin gjum syt e frigacakve, ata të cilët frigohen, ata të cilët tuten që ta ndihmojnë këtë din dhe ta ndihmojnë këtë fe, të marrin mësim nga Khalid bin Walidi radiallahu anhu, i cili kishte thyer shumë shpata, i cili kishte marr pjesë në mbi 100 luftra dhe nuk vdiq nga shpatat e armikut dhe nuk vdiq nga luftrat e tyre, vdiq në momentin që Allahu Azza wa Jall e kishte caktuar për ate. Trimria nuk i ashkurton jetën njeriut, guximi nuk i ashkurton jetën besimtarit. Mos bafshin gjum asnjëherë syt e frigacakve në këto momente, në këtë mosh, në kohën e halifes Omar bin Khattabit radiallahu anhu, i adorzoj shpirtin Allahut Azza wa Jall. Khalid bin Walidi në shtratin e ti, mirë po duke u numruar dhe duke u logaritur si shahid tek Allahu Azza wa Jall, për cilët tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ai i cili synon që të arrin shahid lëkun për hir të Allahut Azza wa Jall, i merr gjitha sebepet, ai do të jetë shahid te Allahu edhe nëse vdes në shtratin e ti në moshën 60 vjeçare. Vdiq Khalid bin Walidi radiallahu anhu, ku u pikluan shumë sahabet, u pikluan besimtarët, u piklua halifeja i muslimanve Omer bin Khattabi radiallahu anhu, me vdekjen e këti trimi të madh, me vdekjen e këti komandanti të madh, i cili kishte zhvilluar mbi 100 luftra në jetën e ti, e që as njëherë nuk kishte pas humbje në këto luftra. Gjitha luftrat e ti ishin fitore, një trim, një komandant i cili habiti njerëzit e asaj kohe, të kësaj kohe, sa që edhe jo besimtarët i lexojnë dhe i hulumtojnë strategjit që i përdori Khalid bin Walidi, komandant i rall i gjithë historisë së muslimanve, po një ashtu edhe i gjithë historisë njerëzore. Ne përkujtojmë Khalid bin Walidin që të marim mësim nga jeta e tij, nga trimëria e tij, nga fuqia e tij, njëkohësisht nga sakrifica e tij në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Khalid bin Walidi i adorzoj shpirtin Allahut Azza wa Jall, e që ne pas ti të vazhdem me një sahabi tjetër, me një shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të dalluar, të zgjedhur me vlera shumë, me merita shumë, me sakrifica shumë, i cili do tjetë sahabiju jon i radhës. Cili është ky sahabi? Nëse Allahu Azza wa Jall na mundson, vazhdojmë në ligjeratën e ardhshme, e lusim Allahun, Allahu të na ban prej atyre që ne ecim dhe mundohemi t'ju përngjajmë sahabeve, e Allahu me sahabet dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të na bashkon në xhennetin e tij. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.